Qeveri e re apo zgjedhje të jashtëzakonshme? Parlamentare, këto janë dy opsionet që po shqyrtojnë palet politike në Maltëzi pas rrëzimit të qeverisë. Sipas analistëve, formimi një qeverie të re është opsion më real se zgjedhjet e reja, ndonse të gjitha kombinimet që aktualisht janë në lojë duken të vështira për t'u arritur. Qeveria Abazovicit e rrëzuar në kuvend që prej 20 gushti do të funksionojë me mandat teknik deri në zgjedhjen e qeverisë së re. Partia Demokratike e Socialistëve, Emilo Gjukanovic, e cila ka iniciuar rënien e qeverisë Abazovicit, ka kërkuar arritjen e një marrëveshje për organizimin e zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare. Por cilët janë realisht skenarët më të mundshëm ato që po diskutohen edhe mes partive parlamentare? Ne do të ndajmë sot një bisedë me deputetin e Unionit Demokratik të Shqiptarëve në Malinë e Zi, zotin Mehmet Zenka, ish ministër për mbrojtjen dhe realizimin e të drejtave të pakicave në qeverinë e Malit të Zi, sot deputet. Zoti Zenka, ju përshëndes, faleminderit për kohën tuaj sot. Përshëndetje për gjithë ju. Zoti Zenka, ju përkrahët edhe me votë të premte në shkuar mocionin e mosbesimit ndaj kryeministrit Dritan Abazovic dhe për ne në Shqipëri një gjam pak e habitshme dhe do doja të kuptonim se si një deputet shqiptar voton pro shkarkimit të një kryeministri shqiptar apo edhe një qeverie të drejtuar nga një shqiptar. Përse votuat pro rrëzimit të qeverisë Abazovicit? Pa, unë jam deputet shqiptar, dhe mu për arsyn pëse jam deputet shqiptar, kam votuar protiv ati njëri i cili bashkëpëron me Sërbin, edhe për kam votuar kundër ati njëri i cili në qeverinë e vetë bëri në koordinimin, apo i bëri disa akte anti-shqiptare, ata janë në nënshkrimi i kontratës me, apo marrëveshjes me kishën sërbe, edhe mu si shqiptar më ka taku që të votoj, kundër ati njëri i cili e bërë një marrëveshje e cila do t'i gëzonte të drejta që t'i përfesoni gjitha, që t'i përfesoni gjitha të drejta që të kulturore, historike, shpirtnore, fetare të cilet janë në trevët ku jetojnë shqiptarët e të cilet dëshiron kisha sërbe dëshiron ditë të ditës t'i përfesoni. Unë si shqiptar kam votuar kundër një njëri u t'i cili fletë shqipë, vetëm se ka ba bashkëpunim me partitë sërbe dhe mu me ata partitë të cilit Kosovë në që i shtetë terrorist dhe shtetë artificial. Edhe detyre e me primare si shqiptar ka qenë që ti luftoje të shqiptar politikisht të cilit e bajnë krushime ata partitë të cilit kanë retorik, deklarata dhe veprime antishtetë, antishtetë. Duket sikur ka një qenë në unison në fakt mes partive shqiptare. Nuk e di nëse e kam, zotin Zenka, dakord, janë 3 nga 4 deputet shqiptarë në fakt që kam votuar. Po, zotin Zenka, jemi për sëri. Duket sikur keni qenë unison në fakt mes deputetve shqiptarë. 3 nga 4 votuan për rënien e qeverisë tim, madje një prej deputetve abstenoi, apo jo? Një vot që shkoj më pas pro rrëzimit të qeverisë. Ai zotia i cili abstenoi ata të interesat e ngushta partijake të cilat nuk kanë fare të bajnë me udhëheqjen e politikës, po thjesht disa interese partijake për disa vende të caktuara apo për disa poste të caktuara. Neve t'jemi sinqertë dhe neve dëshirojmë që të participojnë në pushtet apo të marrim disa vende në pushtet, por jo me çdo kusht dhe jo me çdo, si thotë, jo pa kur fare kushtës të cilat do të ishe në favor të shqiptarëve në Malë të Zi. E kemi mësuar tashmë që politika ka edhe pak loj pjesë të saj, zoti Zenka. A ka patur diskutime me Sjush apo edhe konsultime me Abazovicin para seancës të datës 20 gusht për të siguruar ati votën kundër shkarkimit apo Unionit Demokratik i Shqiptarëve në Malë të Zi ishte kundër saj dhe për posa saj që u cilësua si motivi kryesori shkarkimit të ti marveshja me kishën ortodokse serbe, a janë zhgënyër nga kryeministri Abazovic dhe mos është pak herët për të zhgënyër për vetëm 100 ditë qeverisje? Që zoti Abazovic nuk ka vetë 100 ditë qeverisje, zoti Abazovic është 2 vjetë në pushtet ka qenë nën kryetari qeveris dhe akteri kryesori gjitha punve në qeveri, ka qenë koordinatori gjitha shërbimeve sekrete, dhe po tjeni edhe në fundit neve gjatë Abazovicit e kemë dhanë për krahjen bashkë me disa parti pro-malazisë, pro-malazios edhe pro-evropiane që të Albanië, që të theqë dhe të kryoj një disa proceset në drejtim të zhblokimit të marveshjes apo të bisedimeve të cilat i kanë pasur në Malë të Zi para 2 viteve me ardhin e gjeverisë. Pa tjetër.
Jemi... D'akord. Jemi tani? E tentojmë edhe njerë lidhjen me Zotin Zenka. Ndërkohë, kujtojmë që po diskutojmë live nga Malizi me një prej deputetëve të Unionit Demokratik të Shqiptarve. Ka votuar pro mocionit të mosbesimit ndaj Dritana Bazovic të premten e shkuar në kuvend, një seancë maraton, e cila pas 12 orësh arriti që të shkarkoj me 21 vota kryeministrin shqiptar Abazovicin. Zoti Zenka, jemi përsëri bashkë pas kësaj ndërprerje. Dua të ndalem tek ajo që bëri përshtypje dhe që u bë edhe lajm në Shqipëri. Fjalimi pas rrëzimit me vot në kuvend i zotit Abazovic. Ai tha se tashmë vendi, ashtu sikur se ka ndodhur në 30 vite, do drejtohet ose nga qytetarët ose nga kriminalët. E nëse flasim për kriminal, kujt i referohet kur thotë se vendi do të qeveriset prej tyre, dhe para rrëzimit të qeverisë ju jeni shprehur se vendi rrezikon shumë nëse Abazovici nuk largohet. Çfarë rrezikon? Pa, vendi i Malizi me siguri rrezikon sepse mundja të forcat pro-europiane dhe malazeze, të cilët e kanë votuar për që Abazovici ta marrë vendin e kryeministrit. Abazovici i iku gjitha marrëveshjeve sepse një ndër pikat ishte edhe e marveshtet se cilit e kishe Abazovici kishe për detyrë që ta bante edhe në shkrimin me kishën Malazeze, mirë po jo në prioritetet, sepse prioritetet ishte zhblokimi procesit në bisedimet me bashkimin evropian. Ishi edhe disa pika tjere të cilit kishe prioritet dhe marveshtet ishte që të respektojshin për gjitha këto pika në kur u voton të gjeverit e votohet me 2/3. Ta Abazovici këtë nuk e bëri, edhe për krak sugjerimeve tona të cilet ishin që mos hynë në një aventur të tillë sepse do të u elektrizonte apo do të polarizonte dhe ma shumë situatë në Malzi, a i thjesht me disa vizitet të cilet edhe me disa takimet të cilet i kishte me politicienta Serbisë dhe me kishën ortodokse të Serbisë, Abazovici që kishe ma prioritet dhe kështu që pa o në gjusë sugjerime tonë, thjesht pa një koordinim për i nesh të cilët ja dhamë për krahjen, Abazovici më ndaj e gjeti për tekstin se dëgjoja për dhëtë si shqiptarë, që ka s'kat bëjtë me aspak më atë punë si shqiptarë, sepse Malazezët e zgjodhën që tjetë kryetarë gjeverie duke e ditë që është shqiptarë. Mirë po Abazovici tira në mëndë që është shqiptarë tani, se deri dje ka qenë kosmopolit dhe nuk ka qenë shqiptarë se ka pasën kujtes kur janë knu kangët në përmledhjet e tyre partnerve të koalicionit të deri djeshëm të ti sërbë, ku janë kënu kangët që të pihet gjak shqiptari dhe të marshohet në ushtrinë për Kosovë, të se ka pas problema, të s'ka qenë shqiptar, sepse nuk e ka një vetë një shqiptar të rritë në për banketet e tyre, ku janë edhe incizimit edhe në dokumentat me thjesht, ku ka i rritu shumë populatër shqiptare, si mundet një shqiptar i cili s'pa ku fletë shqip të rrinë 2-3 orë më atë njerës dhe me pretekset të ndryshme dhe të një gjonë ata kanë ku lypet të pritën shqiptari dhe të pijet gjak shqiptari. Neve thjeshtë i lutem në momente po që se ka pranu të tyrën njeri u dërnë pak edhe dignitet në politik, njeri u dërnë pak edhe karakter në politik, nuk është politika me dohe mos që thjesht në detyra, a i me të vërtet janë imponu rasit dhe cifre që e me 3 deputet që tjetë kryeministrë në Maltëzi, mi pa dhe si ka pengu më lezeze dhe e kanë përkrak me të vërtet dhe mënyrë shumë korekte që ta i të bëhet kryeministrë, mi pa a i me i politik anti-malezeze dhe anti-shtetnore dhe me i politik prostorbe me të vërtet të shkaktoj një kriz thellë Maltëzi, e kjo sa i përket kriminalit ama kriminalitetit. Kush është kriminal? Sepse ju thoni që malazezët e kanë mbështetur, shqiptarët e kanë mbështetur, serbët e kanë mbështetur, sot kush del kriminal? Serbët nuk e kanë mbështetur në këtë, e kanë mbështetur një partije vogël, serbët mirë po a i gjithmon e ka, kur ka probleme politike, a i gjithmon silët në atë. Kriminalitetin në Maltëzi është si në gjithë Balkanin, jukë përëndimor apo jukë lindor, ku në fazën e tranzicionit kem pas shumë keq përdorimet pushtetit apo abuzime për pushtet. Mirë po
Gjatë pushtrimit pushtetit të tij në koalicion i ka disa njerëz të cilët apo janë këndalë dhe disa dokumente apo disa incidimet prej Europolit ku ai me vërtet edhe ka disa ai ka akuzuar Zhokor Abazovic e ka akuzuar në qeverinë para një viti të ka akuzuar ish kryeministri Kiru Kapi se merret me kartelet e cigareve apo me kontrabandën e sibekut kontrabandën e tyre mafia cigareve nësa kryeministri Abazovic vetë Abazovicin haptas para gjithë opinionit malezes si koordinator të shërbimit sekret e ka akuzuar se merret me kartelet e drogës apo me këto narkobosat. Kështu që misa këtë dy këto akuzojnë edhe disa njerëz të cilë kanë qenë ish funksionar të pushtetit dikurshëm. Kështu që gjithmonë ku kemi probleme politike dhe probleme të cilat e diku i dridhet karriga, atëherë sillen edhe kujtohen që të kemi që ka kriminal në Maltëzi apo ka korrupsion etj. Mi po vlen të që të përkujtohet se Maltëzi i qeli tashmë gjitha kapitujt, Maltëzi ka disa kapituj të mbyllur në procesin e integrimit evropian dhe Maltëzi është një dekadë më shumë para gjitha shteteve në Ballkan, për kyçin apo për si kandidat potencial për kyçin në familjen evropiane. Kështu që neve si gjërëm gjithë, ne dëshërojmë që t'jemi pro të në forca, kur formë interesi shqiptarëve në Maltëzi, ne dëshërojmë që t'jemi pro të në forca të cilët janë integruse me një fjalë forcave të cilët e tentojnë që të kyçemi sa më shpejt dhe në bashkimin e veprimit sepse ne ish paraqit një shans e cila është shumë e madhe për Maltëzi dhe shumë e vlefshme për Maltëzi ku me agresionin e Rusisë në Ukrainë për Maltëzi janë paraqit edhe vullneti të bashkimi evropian që Maltëzi të kyçet në mënyrë të përshpejtuar në familjen e bashkimit evropian. Atëherë, cilët janë zgjidhjet? Cilët janë skenaret për në vijim? Sepse ju jeni pjesë e politikës aktive, shumë mundësi janë artikuluar orët e fundit. A rrezikon Maltëzi të shkojë në zgjedhje të jashtëzakonshme? Nëse po, kur pritet të mbahen ato dhe sa reale është mundësia e krijimit të një qeverie të re dhe mes kujt forcave politike? Po Abazovici tani tenton edhe gjatë shkërkimit ka tentu dhe ka apelu të partitë sërbe që mas ta votojnë mosionin e mosbesimit e ti, a i tani gjithashtu jep tenton që prap me forësë sërbe, të cilët i ceka dhe arsyt ma parë shka janë kundër, në shpar mënyre janë kundër, ne shprap dhe shëro që me ta të baj një koalicion, mirë po alternativët apo mundësit marë ale janë që të kemi zjedhe të reja apo që të bahat përkosisht një gjëri e cile do të qëtë teknika apo përkoshme, si do të qëtë aja gjëri do tjetë me i mandat 4-5 mujori i cili do të merët ekskluzivisht me përgatitjen, me servisimin e nevojat për ndishmet Maltëzi dhe me përgatitjen e kurset optimale demokratike për zgjedhjet të reja në Maltëzi të cilët do të ishin orë në fund të vitit apo në fillim të vitit tashëm. Dhe për këtë, presidenti Gjukanovic thotë se do tjetë një kryeministër, ai teknik të paktën, jo nga radhët e politikës. Keni dëgjuar emra? Ja, Zoti Gjukanovic nuk e ka se, këtë është një ide e disa shoqateve qeveritare të cilët dëshirojnë që të shfrytëzojnë këtë moment dhe ata të kyçë dhe të theqin Maltëzi, mirë për shoqatat qeveritare të cilët nuk atëherë vjen pyetje pse ekzistojnë edhe partitë politike, kur disa njerëz të cilët as nuk kanë marrë pjesë në zgjedhje dëshirojnë që të kyçen në këtë moment dhe ata pa eksperiencë politike dhe pa çfarë do shkar do eksperiencët tjetër e cilë posë eksperiencët që të merën me punë të jështë qeveritare me... Kja ka që një ide e cilë nuk mështetet të partit politike në Maltëzi. E nëse, me qënëse pritet, ndoshta në ditët e parat e shtatorit që presidenti Gjukanovic të njësë konsultimet me partit, ju, Zoti Zenka, nëse do t'ju ofrohet, me këtë të pranonit bashkëpunonit, nëse do t'ju kërkohet mbështetja gjithnjë? Unë si kryetari subjektit shqiptar dhe kryetari dhe udhëheqësit i koalicionit vogël të cilit e kam edhe lidhje demokratike mirë me konsultimet edhe por kryeput si kryetari i një subjekti do t'je vetëm ata forcët të cilet janë pro-europiane, pro-integrime euroatlantike,
dhe kurse si më ata forca të cilët janë me mështesë politikën sërbëruse, kurse si më ata forca të cilët... Ne kem pas oferte që t'jemi, që t'jemi t'jave si qëtu, ne kem pas oferte para 2 viteve që t'marrin pjesë në këtë gjeveri. Unë t'vazhdoja si ministrë dhe zgjidhe ministrit, mirë po neve ishim partia e parë, subjekti parë politik në Maltezit e cilë deklerujmë me ato forca politike ne nuk dëshirojmë as të fotografohemi, e jo ma të marim pjesën e dhe i farë konstelacioni politika apo dhe i farë kyqe politike. Njajti qëndrim ishë edhe tanizm, edhe neve kemi ato oferte për e tyne, vazhdojnë oferte të pasojnë për e tyne edhe nga Lëvizja Ura. Ja, me ura i din qëndrimet e jona dhe me të vërtet ka të... E din qëfar përgjegje do të fitojnë, se po që se do të hamensojshin që neve ka një hapsin që të merën vesht me ne, ata me siguri do të athirë, do të pason të athirë e tyre, mirë po të jemi si qërë kur janë bashkëpunimet politike. Neve urën e kemë përkraf që tjetë me kandidatës saj për kryeministër, kur gjoja po e theqin politike evropiane. Në ta momente ku është topim që nuk i interesën politike evropiane, po ekskluzivisht i kërësoj, i interesën që me çdo kusht të mbajnë një kryeministrin, unë vetër mund të thëmë që ata kanë pas një shansë jashtëzakonisht madha, nuk kanë ditë që të shfrëzojnë, apo kanë ditë të shfrëzojnë, por jo për intereset e Maltezi, për intereset e Serbisë dhe sidomos Rusisë. Kështu që nuk do të kenë, ata shansë të tyne ishte shfrëzuar, letra tyre ishte djegur, ata ma nuk do të kenë kandidat për kryeministër. Thjeshtë neve presim që krijohet një shumicë e cila për që do të merret me tejkalimin e kësaj krizë politike në Maltezi dhe të formojë një qeveri teknike, çka është një opsion i madh reale dhe opsioni i cili ka shansat më të mëdha që të ndodhë në Maltezi. Dhe ne shpresojmë që kjo të ndodhë, gjithsesi do të mbetemi të fokusuar her pas here tek zhvillimet që do të na vinë nga Maltezi. Zoti Zenka, ju falenderoj për kohën tuaj dhe opinionet që ndatë me ne sot.